Mirëmbrëma dhe mirë se vini në këtë hapësirë të drejtë për drejt informative në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e deritanishme. Fillimisht ju njoh me titujt kryesor. Në dëshminë e tij 40 vjeçari Klementin Islama, i cili vrau tatin pasi masakroi me sëpat nënën në shalës të Sarandës, tregon se vetëm pak minuta më vonë autori pasi e qelloi me një gotë ujë i tha çfarë desha e bëra, tani e keni radhën ju. Kreu një grupi të trafikut të kokainës, shqiptari Armando Pacani fshihej në Dubai, kur u arrestua për llogari të Brazilit si CEO një kompanie metalesh, ai është përgjegjës për trafikimin e rreth 17 ton kokainë, ndërsa në aplikacionin Sky ECC përdorte ofkat si Forbes dhe Globe. Për 4 orë rresht, forcat operacionale në Vlorë rrethuan dhe kontrolluan një hotel tek u i ftohtë ku dyshohej për persona të skeduar nga SPAK, por në fund aksionit nuk pati rezultate dhe kjo ka ngritur dyshime për dekonspirim. Prodhimet e fermerëve shqiptar kanë mbetur stok, hidhen nëpër kanale apo shiten nën kosto, ndërsa importi është fuqizuar duke dominuar nëpër markete. Referuar shifrave në 6 muaj, vendi ka bler nga jashtë 597.000 tonë ushqime. Rusia ka nisur të zbatoj masat kundër terrorizmit në Kursk, rajonin ku Ukraina ka nisur inkursionin. Prej 6 gushtit, trupat ushtarake kanë fituar kontrollin e rreth 600 km² të territorit dhe të më shumë se 10 të banimeve brenda Rusis. Lukashenko thot se raketa ukrainase janë parë edhe në qellin Bielorus. Mundësi Valjevi ka siguruar Shqipërisë medaljen e parë në histori në lojrat olimpike, 25 vjeçari mundi kundërshtarin nga Tadjikistani me rezultatin 6-2 në ndeshjen e vlefshme për medaljen e bronzë në kategorinë deri në 74 kg stili lirë. Zjarri që përfshiu të gjithë zonën e parkut arkeologjik të Finiqit mes ditën e 8 gushtit, por studiuesin aurontare ka dëmtuar monumentet antike në një intervistë për Report TV. Tare ngresi shqetësi madhor faktin se si zona me vlera të tilla kulturore nuk kanë një shërbim ruajtje nga shteti.